Pak më shumë se 10 vite më parë ndërsa kisha një emision ditor televiziv, kisha tëftuar Albin Kurtin. Para emisionin ndërsa u takua me pyta për kurizitet, përse kishtë më përshtetur një marzit e berishës rrët sloganit një kom një pasaport dhe disa teza izolacionistët të tjë rrët albanofobis në Evropë, që berisha i bënd të saher ndo në kriz me përëndimin. Mos ga kurti i kishtë më përshtetur berishën për këtë në një intervist me Rodina Gjungën. Kam taktizuar, tha, unë nuk e dua berishën dhe kur të huajt e shikojnë që e mbështes dhe unë e luftojnë dhe më shumë, pasi mua nuk më duan të huajt. Ishte një detaj që të regon të shumë për metodat ilegale të luftës e ti politike dhe pandershmëris në qendrimet publike. Ta po përshikoj sa liberishen dhe i lirmetën që po mbështesin Albin Kurtin dhe kam në majtë të gjuhës të njëjtën pyetje për ta, por nuk kam kuti gjej. Edhepse nuk janë aqë të sinqertë sa Albini që të më japin atë shpjegim, besoj se është paka shumë ashtu. Në bështetje që Sali Berisha dhe Ilir Meta po i apin akteve dhe gjendrimeve antiperendimore të qeverisë Albin Kurtit, nuk kanë të bëjnë me ndë një alianci ideologike me styre, por me përpjeke e dy u dhe heqzve antiperendimore në opozit në Shqipri, për të eksperimentuar se si mund të funksionoj një qeveri antiperendimore në botën shqiptare. Albin Kurti për ta është antiperendimori në pushtet, qka është në të vërtet makthi tyre, Gjithë problemin që ato kanë në debatin politik në Shqipëri është se nuk vinë në pushtet do të se kanë kundër Shëbëan dhe bashkimin e Europian. Në këtë rast, Albin Kurti është shpëtimi i tyre, është modeli i suksesit pasi është një antiperendimor në pushtet, dhe jo vetëm që është një argument që edhe një anti-amerikan fjalla vjen mund të vinë në pushtet në tokat shqiptare, por dhe mund të shpal luft Shëbëaz dhe duke qenë në pushtet. është kjo arsueja që Berisha dhe Meta janë angazhuar të në kratë të Albin Kurtit, duke e konsideruar atë patriotizm të vërtet dhe duke sëlmuar qeverinë e Shqipëris pëse është në një vime që ndrimin e shëbaz dhe bëhe kundër kurtit. Në fakt fakte dirama, por sidomos, socialistët shqiptar kanë pasër një adhurim për kurtin dhe levizion e ti majtiste, pasi është në origin të partisë të tyre. E disa e vështirë ka qenë tua kritikoje kurtin vite më parë dhe sa reagime negative kishte brenda tyre. Demokratet e Berishës nuk e kanë dashur kur. Berisha jojo? E ka përdorër atë dhe demachin vetëm në disa momente që janë dashër kundër rugovës. Dashurie e tanishme e tyre nuk ka lidhe me ndë një qasi ideologike, apo aqë më keq patriotike. E gjithë dhe mendja dhe dashurie e Salibërishës dhe ilirmetës ndaj Albin Kurtit, është se ata shikojnë të ka i rezistencen kundër shëbaz, shpresën e fundit për të ardhme në tyre në politikë. Dhe mbështetësit më të zjarë të Albinit në Shqipëri e qmojnë pikërisht për këtë, për t'i dhënë perspektiv një forcë anti-amerikanë dhe anti-perendimore në Shqipëri si model suksesi. Kjo është e vetë mjë arsye për të cilin ata janë reshtuar për Albin Kurtit kunder perendimit. Dhe më kujtojë gjithë një aji momenti kur Albini më patë shpjeguar pse më bështes të verishën.